folur për mediat edhe zonja Milva Ekonomi. Tani ka shumë gjëra përpara që duhen bërë mirë, që duhen përmirësuar, për të bëhen më të performueshme në mënyrë që publiku të shërbehet më mirë. Domethënë, gjithë këto gjërat e mëdha që janë përpara, janë që të shërbehet publikut më mirë. Që kështu kjo do jetë edhe sfida jonë. Por ju është një hap më pas nga një ministri e bursës dhe një ministri pa portofoj? Jo, është një hap tjetër sepse është një ministri komplet e re, është një gjë komplet e re, që kështu është shumë mirë. Faleminderit.